Kuvendi nesër do të diskutoj për shkarkimin e ministrave të shëndetësisë dhe informatikës dhe emrimin e ministrave të rinj të propozuar nga Alianca. Lidhja Europiane për ndryshim ka akuzuar pushtetin për shkarkimet nga detyra që u bën simpatizanteve të tyre. Mustafa Imeri shkarkohet nga detyra vetëm pas një fotoje. Zëvendës kryeministri Slavica Gërkovska tha se personat që janë në listën e zezë amerikane me zgjedhjen e rej ligjore do të shkarkohen nga funksionet publike. Skandaloze, 13 komunat të vendit nuk kanë asnjë kopsht për fëmijë. Hulumtimi i institutit IDEA tregon se mbi 5000 fëmijë presin për të regjistruar në çerdhe. Përshëndetje shikues të nderuar. Kuvendi do të diskutojë nesër për shkarkimin e ministrit të shëndetësisë Fatmir Mexhiti dhe atij të shoqërisë informatike Azir Aliu, si dhe për emrimin e ministrave të rinj Ilir Demiri dhe Naim Bajrami. Propozimi për shkarkimin e tyre erdhi nga Ziadin Sela, ndërsa u pranua nga kryeministri teknik Talat Xhaferi. Kryeministri teknik Talat Xhaferi e dëgjoi fjalën e Ziadin Selës. Në seancë të qeverisë, Xhaferi pranoi propozimin e AS-s dhe shkarkoi ministra që janë deklaruar se janë në mbështetje të Arben Taravarit. Sipas njoftimit zyrtar të qeverisë, Xhaferi ka dorëzuar shkresë kryetarit të kuvendit Jovan Mitrevskit dhe nga i kërkon që në seancën e radhës edhe ai të shkarkoi ministrat Fatmir Mexhitin dhe Azir Aliun. Kryetari i Qeverisë së Republikës së Maqedonisë së Veriut, Talat Xhaferi, dorëzoi shkresë deri te kryetari i Kuvendit të Republikës së Maqedonisë së Veriut, Jovan Mitreski, në të cilën në pajtim me nenin 94, paragrafi 2 i Kushtetutës së Republikës së Maqedonisë së Veriut, i propozon Kuvendit në seancën e parë vijuese t'i shkarkoj Fatmir Mexhitin nga pozita e Ministrit të Shëndetësisë dhe Azir Aliun nga pozita e Ministrit të Shoqërisë Informatike dhe Administratës. Ashtu kryetarit të kuvendit Xhaferi ka kërkuar që për ministër të shëndetësisë të zgjedh Ilir Demirin dhe për ministër të administratës Naim Bajramin. Shërbimet e kuvendit konfirmojnë se shkarkimet dhe propozimet e reja të ministrave kanë arritur në kuvend dhe do të jenë rendite në seancën e caktuar për ditën e premte. Materiali i qeverisë është pranuar, shërbimet po e rishikojnë pas çka do t'u dorëzohet deputetëve. Për propozimin e shkarkimit të ministrit të shëndetësisë dhe të shoqërisë informatike dhe administratës dhe për emërimin e ministrave të rinj do të diskutohet në seancën e radhës së kuvendit, gjegjësisht nesër. Fatmir Mexhiti dhe Azir Aliu pas përqarjes së Aleancës për Shqiptarët u pozicionuan në anën e Arben Taravarit, të cilët kanë deklaruar se në zgjedhje do të garojnë bashkë me opozitën shqiptare, kurse krahu tjetër i AS-s, i kryesuar nga Ziadin Sela, janë të qëndrimit që në zgjedhje të garojnë vetëm. Ministri i Shëndetësisë Fatmir Mexhiti tha se nuk do të jap dorëheqje pasi, siç thot ai, ka punuar me nder, ndërsa deputetët do të jenë ata që do të vendosin për të. Ai ka thënë se nuk është vërtet që do të shkarkoj drejtorët e BDI-së. Ndërkaq kryetari i LSDM-s Dimitar Kovacevski është i pyetur se si do të votoj LSDM-ja në rast të shkarkimeve të ministrave Azir Aliu dhe Fatmir Mexhiti. Shkon në kuvend. Ai u përgjit se deputetët do të votojnë në përputhje me vendimin e qeverisë. Në serinë e zhvillimeve në Aleancën për Shqiptarët, ministri i Shëndetësisë Fatmir Mexhiti në briefingun e sotëm me gazetar ka thënë se kuvendi dhe deputetët do të vendosin nëse ai do të vazhdojë të jetë ministër në qeverinë teknike ose jo. Ai shprehet të bindur se pas zgjedhjeve të 8 majit sërish do të udhëheqë me ministrinë e Shëndetësisë. Fatmir Mexhiti është ende ministër i shëndetësisë, nuk do të jap dorëheqje. Kam punuar me nder dhe nuk kam pse jap dorëheqje. A do të jem edhe tutje ministër, do të vendosin deputetët dhe kuvendi, por premtoj se pas muajit maj do të jem sërish ministër. E më tej ka thënë se nuk është e vërtet që do të shkarkoj drejtor të BDI-së. Kjo është vetëm spekulim nga Artan Grubi. Ndërkaq kryetari i LSDM-s Dimitar Kovacevski i pyetur se si do të votoj LSDM në rast se shkarkimi ministrave Azir Aliu dhe Fatmir Mexhiti shkon në kuvend, ai u përgjigj se deputetët do të votojnë në përputhje me vendimin e qeverisë. Për atë se si do të votoj grupi parlamentar i LSDM-s, do të votoj në përputhje me propozim që do të vi nga ana e qeverisë dhe gjithsesi në bazë të qëndrimit që do të kenë deputetët e aleancës.
Si pas zëvendës kryeministrit Bojan Maricic, çështja e propozimit dhe shkarkimit të antarëve të qeverisë është në kompetencë të kryeministrit teknik Talat Xhaferit. Për ndryshe, sonte kryetari AS Arben Taravari do të mbaj takim konsultativ me mbështetësit e tij në qytetin e Kumanovës, kurse Ziadin Sela e ka thirrur kuvendin të shtunën në Shkup. Fatmir Meqiti dhe Azir Aliu, të cilët i dhanë mbështetje Taravarit nga partia, u propozua që të shkarkohen nga postet. E kështu për ministër të shëndetësisë u propozua Ilir Demiri, drejtori aktual i Spitalit Klinik në Tetov, ndërsa për ministër të shoqërisë informatike dhe administratës u propozua Naim Bajrami. Shkarkime ka pasur edhe në drejtori dhe pozita të tjera që kanë mbështetur Taravarin. Lidhja Europiane për ndryshim ka akuzuar pushtetin për shkarkimet nga detyrat që u bën përfaqësuesve ose simpatizantëve të tyre. Mustafa Imeri është shkarkuar nga detyra shefi katedrës së gjuhës shqipe në Shkollën e Mesme të Muzikës Ilija Nikolovski Luj, detyrë të cilën e ka kryer për plot 15 vjet, pasi siç thot ai, ka pas mendim ndryshe nga pushteti. Imeri tha se ky fenomen i revanshizmit, friksimit, shantazhimit dhe shkarkimeve ndaj mendimit ndryshe po ndodh të gjitha institucionet. Lidhja Europiane për ndryshim ka akuzuar pushtetin për shkarkimet nga detyra që u bën përfaqësuesve ose simpatizantëve të tyre. Mustafa Imeri nga ky koalicion ka reaguar sot për shkarkimin e tij nga detyra shef i katedrës së gjuhës shqipe në Shkollën e Mesme të Muzikës Ilija Nikolovski Luj. Imeri thekson se detyra e tij ka përfunduar të martën pasi para disa ditëve ai kishte përkrahur mendim ndryshe dhe u publikua një fotografi me njërin nga udhëhecit e Lidhjes Europiane për ndryshim Izet Mexhiti. Ai tha se kjo ndodh edhe në institucione tjera të vendit dhe se pikërisht kjo është njëra ndër arsyet e largimit të profesionistëve nga vendi. Ky fenomen i revanshizmit, friksimit, shantazhit e shkarkimeve ndaj mendimit ndryshe nuk ndodh vetëm në Ilija Nikolovski Luj, por kjo është një realitet në të gjitha institucionet e vendit dhe me kështu lloj presionesh për çdo ditë ballafaqohen edhe administratorët nëpër institucione dhe biznesi shqiptar edhe qytetari i zakonshëm. Përfaqësuesi i Lenit, Mustafa Imeri, shtoi se qeveria teknike ka filluar mbrapsht këtë 100 ditësh dhe se këtë zullumi kanë mbetur edhe 90 ditë dhe 8 maj do të jetë ditë e tyre. Imeri sqaroi se është shkarkuar nga detyra nëpërmjet një emaili nga ana e drejtoreshës me fjalë falënderuese për detyrën që ka pasur dhe se nuk është në dieni se kush do të jetë në vendin e tij. Kryetari i LSDM-s Dimitar Kovacevski tha se organet partijake do të vendosin nëse LSDM dhe BDI shkojnë në listat të përbashkëta në zgjedhjet e 8 majit. Sipas tij, një gjë është e sigurt se në fund do të ketë dy bloqe, njëri që është për integrim evropian dhe tjetri për izolim. Nëse do të shkojnë me listat të përbashkëta me BDI-n, kryetari i LSDM-s Dimitar Kovacevski thotë se këtë do ta vendosin organet e partive. Ai shtoi se ajo që mund të thotë është se LSDM do të jetë me blokun që është për integrim evropian, përkundër blokut tjetër që janë bërë izolim, referuar VMROs dhe Partisë së Majta. Gara zgjedhore është vendimi organeve të partive se a do të shkohet me lista të përbashkëta apo do të shkojnë me lista që paraqesin koalicione tradicionale të partnerëve të koalicionit do të jetë vendimi partive. Megjithatë, në fund të ditës ne do të kemi dy bloqe, njëri është për integrim evropian dhe tjetri për izolim. Ndërka që as nga partneri i tyre i deritanishëm i koalicionit BDI nuk kanë informuar nëse në zgjedhjet parlamentare të 8 maj do të shkojnë me listat të përbashkëta me LSDM-n apo do të dalin vetë, se do të jenë një në këto zgjedhje deri më tani e kanë konfirmuar vetëm Lidhja Europiane për ndryshim, e cila përbëhet nga Lëvizja Besa, Lëvizja Demokratike Alternativa dhe së fundmi u bashkangjit edhe Arben Taravari, por ende nuk dihet fati partisë tij. Zëvendës kryeministria për qeverisje të mirë Slavica Gërkovska tha se personat që janë në listën e zezë amerikane me zgjedhjen e rej ligjore nuk do të mund të jenë kandidat për deputet. Sipasaj me ligjin për masa kufizuese nuk shkelet kushtetuta dhe as pavarësia e shtetit. Personat që janë në listën e zezë amerikane me zgjedhjen e re ligjore nuk do të mund të jenë kandidat për deputet deri në përfundimin e procedurës ligjore dhe do të suspendohen nga kryerja e funksioneve publike. Kështu deklaroi zëvendës kryeministria për qeverisje të mirë Slavica Gërkovska gjatë emisionit Intervistë në Shenja.
Ajo gjithashtu theksoi se deri më tani nuk ka ndodhur që prokuroria të inicioj procedur për asnjërin nga rastet, ndërsa me ndryshimet e propozuara, prokuroria do të obligohet që më njerë të filloj procedurën për personat që gjende në listën e zezë të SBA-ve. Isto? Duke patur parasysh se SBA-t janë partnerët tan strategjik, dialogun strategjik, ku një kapitull i tërë është për luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, vlerësoj se është e padrejt, duke e ditur që e kemi përkrahjen e madhe nga SBA, të vendosim SBA në pozicion për të dërguar kërkesë të veçantë. Për këtë shkak, kam propozuar që të zgjerohet pjesa për masat kufizuese. Si pasaj me ligjin për masat kufizuese nuk shkelet kushtetuta dhe as pavarësia e shtetit, ndërsa potencoj se është turpshme dhe nuk e di se deri ku do të shkohet nga ana e gjyqësorit, me ignorimin e fakteve dhe argumenteve dhe të njëjtat të mos procesohen. Do si ka bishë boram kitë na... Vetë fakti që edhe Nikola Gruevski doli me koment për ligjin, tregon se sa na thel propozimin dhe iniciativa e prek qëllimin. Profilet e tilla të njerëzve ndjen të kërcënuar se më në fund zgjidhjet e tilla do të mundësojnë që të kenë rezultat për procedurat e tyre, dhe është e dukshme se personat e tillë e nënkuptojnë sovranitetin, që të mund në mënyrë sovrane t'i vjedhin qytetarët tanë. Kërgovska tha se çdo herë kur ka propozime të tilla paraqitet një grup i njerëzve dhe makineri e cila kundërshton. Kjo sipas saj ndodh pasi këto struktura frikson se mund të arrijë drejtësia tek ata. Hulumtimi i Institutit IDEA tregon se Maqedonia e Veriut ka nivel të ulët të regjistrimit të fëmijëve në arsimin parashkollor, edhe atë me vetëm 41%. Rreth 5700 fëmijë presin për të regjistruar në kopsht, ndërsa 13 të vendit nuk kanë asnjë kopsht. Instituti IDEA ka identifikuar kapacitetet të pamjaftueshme të kopshteve për fëmijë, ku rreth 5700 fëmijë janë pa akomodim në qerdhe. Përmes një hulumtimi të realizuar në muajin janar mbi gjendjen e kopshteve, ata gjithashtu kanë konstatuar nivel të ulët të investimeve për zgjerimin dhe përmirësimin e infrastrukturës së tyre në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Të dhënat e siguruara nga Ministria për Punë dhe Politika Sociale flasin për një sfidë të konsiderueshme në përballjen me kërkesën në rritje për arsim parashkollor. Nga Instituti IDEA theksojnë se është një nevojë urgjente për më shumë investime në arsimin parashkollor. Përveç mungesës së vendeve të lira në përkopshte, të dhënat flasin edhe për një stërngarkim të tyre, me vetëm 8 objekte kopshtesh për çdo 1000 fëmijë të regjistruar, duke theksuar nevojën urgjente për më shumë investime në arsimin parashkollor. Ata potencojnë se 63.1% ose 210 të objekteve janë të shpërndara në përkomunat urbane, nërsa 36.9% ose 123 objekte në ato rurale, ku si pas tyre, kjo ndarje tregon një infrastruktur relativisht më të koncentruar në zonat urbane, krahasuar me ato rurale, gjë që vendos në dizavantaj fëmijët dhe nënat në zonat rurale. Nga Instituti IDEA shtojnë se prej komunave me shumicë shqiptare dhe me kryetar të komunës shqiptare, kopshte kanë 9 komuna, kurse 5 të tjera nuk kanë asnjë kopsht në komunat e tyre. Në Republikën e Maqedonisë së Veriut nga gjithsej 80 komuna, 67 prej tyre kanë kopshte, kurse 13 nuk kanë asnjë kopsht. Prej komunave me shumicë shqiptare dhe me kryetar të komunës shqiptar, kopshte kanë 9 komuna, kurse 5 të tjera nuk kanë asnjë kopsht në komunën e tyre, edhe atë komuna e Haraqinës, Zhelinës, Studeniçanit, Tarcës dhe Bogovinës. Si pas hulumtimit, Maqedonia e Veriut ka nivel të ullët të regjistrimit të fëmijëve në arsimin parashkollor, edhe atë me vetëm 41% në krahasim me 81% të OECD-s dhe pothuajse 100% të BE-s. Thonë se kjo sinjalizon një nevojë të madhe për zgjerim të kapaciteteve për vendet e lira në qerdhe. Duke e ditur që arsimi parashkollor është ngushtë i lidhur me performancë më të mirë të nxënësve në shkollim, si dhe mundësi më të madhe për nënat të kyqen në tregun e punës, Instituti IDEA rekomandon që qeveria dhe autoritetet lokale të rishikojnë dhe të rrisin buxhetet e tyre për arsimin parashkollor, të përqendrojnë përpjekjet në zgjerimin e infrastrukturës ekzistuese dhe në themelimin e kopshteve të reja, veçanërisht në ato komuna ku mungesa është më e ndjeshme. 4 raste të reja me koll të keqe janë regjistruar në vend, me çka numri i të infektuarve me këtë sëmundje është rritur në 22 që nga fillimi i vitit, njoftoi zëdhënësi i Komisionit për Sëmundje Infektive Zlate Mehmedovic.
Komisioni gjatë ditës së djeshme vendosi të propozoj shpalljen e epidemisë vetëm për territorin e Shkupit për shkak të përhapjes së malle të kollës së keqe. Komisioni gjithashtu rekomandoi ndalimin e pranimit të fëmijëve të pavaksinuar kundër kollës së keqe në Kopshtë, ndërsa propozoi që punktet e vaksinimit të punojnë me dy ndrrime dhe të punohet edhe gjatë ditës së shtunë në mënyrë që të rritet numri i fëmijëve të imunizuar. Nëpër klinikat të hospitalizuara janë kryesisht fëmijë dhe të moshuar, ndërsa fokusi është tek vaksinimi i fëmijëve për mbrojtjen e më të vegjëlve, tek të cilët kjo sëmundje është praktikisht më e rënda. Autoritetet thonë se gjendja këtu është stabile dhe për dallim nga vendet e rajonit në Maqedoninë e Veriut nuk janë regjistruar viktima. Masat e propozuara të komisionit do të dërgojnë në Ministrinë e Shëndetësisë, e cila më pas do t'i dërgojnë në qeveri, nga ku edhe pritet miratimi i tyre. Kaç kishim të përgatitur për këtë edicion informativ. Faleminderit për vëmendjen, bashkë miru pafshin.